Të ndëruar të lëshikus ku do që jeni brenda dhe jashtë trojeve shqiptare, mirë se vini tek Zona Zero që transmitohet çdo të hënë ora 20:30. Për sonte kemi përzgjedhur tri tema shumë të rëndësishme. Tema e parë do jetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, a kishte apo s'kishte mandat që të marrë mandatin Fredi Belerit, do flasim për kodin zgjedhor dhe shumë gjërat e tjera. Në temën e dytë do flasim për çështjen e arrestimit të ish-ministrit Beçaj, problemet në shëndetësi, ku kemi të ftuar mysafer dhe një mjek nga Kosova. Ndërsa në temën e fundit, pra krejt në fund, do flasim me një shkrimtare shumë të njohur që ka ardhur nga Suedia, Enkas, për emisionin Zona Zero, shkrimtare e cila me rastin e vdekjes së Ismail Kadares kishte bërë një shkrim me titull Mos vdes pa e lexuar të madhin Ismail Kadare. Por po e fillojmë me temën e parë. Në studio kam të ftuar Kristaq Kumen, ish krev i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zoti Kristaq, mirë se vjen. Mirë se vjen. Tani kjo ish kreu të leshikus në pysin cilat vite keni qenë udhëheqës i Komisionit Qendror? Unë kam drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në zgjedhjet e parakoshme të zhvilluara për Kuvendin e Shqipërisë, të zhvilluara në 97-ën. Dhe së bashku me zgjedhjet e parakoshme, po, së bashku me zgjedhjet për Kuvendin e Shqipërisë, në të njëjtën kohë, Komisioni Qendror që unë kam pas drejtuar në atë ko, organizoj dhe realizoj edhe referendumin popullor për problemin e sistemit qeverisës, mbretëri apo republikë. Në detyrën e këti kryetarit të këti institucioni, në bazë dhe në zbatim të asaj çka parashikohet në ligjin përkatës, në atë ko kishte ligjë për zgjedhjet për Kuvendin e Shqipërisë, ku përsaktoi se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është një institucion i përhershëm, e kam kryer këtë detyrë deri në momentin kur u konstitua Komisioni i ri Qendror i Zgjedhjeve në zbatim të dispozitës përkatëse të kushtetutës të miratuar në dorë të 98-s. Pra, deri diku, kam përshim diku në mars të 99-s, kam qënë në këtë detyrë. Naturisht, komisioni që unë kam pas drejtuar në atë konë nuk ishte institucion buqetor, në dalim nga KQZ-a e formuar pas në ndryshimive, pas miratimit kushtetutës dhe në vazhdim, por me atë që u ndryshua në 96-ën, i cili ishte ndryshim, i cili mori dakordsinë e dy palëve, opozitë dhe mazhorancë të asaj kohe, u synua, pra duke kthyer në një institucion të përhershëm, se më përpara ky komision formohej si tillë 45 ditë para zgjedhjeve dhe përfundonte puna e tij me shpallën e rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve, u hodhën në këtë mënyrë hapi i parë për të formuar një institucion të qëndrueshëm në kohë. Dhe nuk ka qenë zgjidhje vetëm formale, po edhe zgjidhje produktive. Kështu për shembull, kujtoj që në atë kohë neve patë mundësi që të bëheshim pjesë dhe të ishim ndër ata themelusit e organizatës së punonjësve të lartë shtetëror të zgjedhjeve, organizatë ndërkombëtare si e tillë, e cila u institucionalizua në mbledhjen e bërë në Moskë, dhe Shqipëria ka qenë firmëtare e çarterit e dokumentit themelues të kësaj organizate, organizatë që edhe sot e kësaj dite vazhdon që tjetë një ndër organizatet e rëndësishme në dhe për problemet e zgjedhjeve. Tani, me qenë se e thatë ndër tjera u dakordun pozit dhe opozit në atë kohë, e që ka ndodhe në vitin 2008, lidhur me kodin zgjedhorë? Në ndryshimet që u bënë në 2008, të cilat tashmë
kushdo që pyetet, edhe pa u theluar pse, edhe pa argumentuar si dhe në çfarë mënyre, e solli efektin, efekti tyre që efekt negativ, në kuptimin e mënyrës se si pasaj neve kemi ushtuar demokrasinë, mënyrës se si ne kemi ndërtuar institucionet dhe si këta institucionet e shoqërisë dhe vendit demokratik kanë funksionuar si të tilla. Ishin ndryshimet e 2008-s të cilat solën ndryshimin e sistemit, si pas të si zhvilloheshin zgjedhjet, zgjedhjet për kuvendin e Shqipërisë. Në kushtetutën e mëparshme, ishte parashikuar që zgjedhjet të zhvilloheshin pas sistemit proporcional të korrektuar me majoritarin. Dhe ishin 115 100 mandate që dilin nga gara e kandidatëve në majoritar, i cili shërbente për korrektuar rezultatin në majoritar që kishte 40 vende, si të tillë. Ky sistem i cili i përkthyer pasaj në kodin zgjedhor, mënyra se si u përkthyen në kodin zgjedhor, pra formula se si duhet të llogariteshin pasaj ndarja mandate midis subjekteve, që garoni bëri që të ndeshëshim me fenomenin dushku i vogël në fillim fare dhe pasaj edhe dushku i madh. Ishte një ndër argumentat për ta kërkuar që ta ndryshoni dhe partitë politike, opozita, majoranca dhe opozita ranë dakord dhe ndryshuan. Kanë votuar, kanë pushimin dikuse 115 deputet në kuvendin e Shqipërisë për ndryshimet kushtetuse të bërë në 2008-ën. Ato ndryshime kushtetuse po ashtu hoqen nga kushtetuta Komisionit Qendror të Zgjedhjeve si institucion kushtetus dhe lanë si institucion i cili do të ndërtohej sipas rregullave që do ndërtoheshin tashmë në kodin zgjedhor të Republikës. Ato ishin ndryshime të cilat shtrin edhe mandatin e të zgjedhur vendor nga 3 në 4 në 4 vite. Dhe ajo që solli pastaj problemet të mëdha në realizimin e qeverisjes së përditshme ishte çfarë u vendos nëpërmjet ndryshimeve kushtetuese për kryeministrin e vendit, mocionin besimit dhe i mosbesimit dhe po ashtu se si u trajtua presidenti i Republikës, zgjedhja e presidentit të Republikës. Sa i takon temës për cilën ne diskutojmë së bashku, ndryshimet kushtetuese të realizuara në 2008-ën, të cilët në bazë të cila pastaj zgjedhjet për organet për kuvendin e Shqipërisë janë zhvilluar sipas sistemit proporcional rajonal. Dhe në kushtetut ka qenë përcaktuar që ndarja e Shqipërisë për efekt të zgjedhjeve për kuvendin e Shqipërisë në njësi zgjedhore duhet të bëhet duke i referuar një ndarje territoriale administrative të vendit dhe përpasoi u zgjodh në njësia zgjedhore qark, pra Shqipëria u nda në 12 njësi zgjedhore, tregoi se në praktik mënyra se si ky sistem u pasqyrua në kodin zgjedhor, pra rregullat se si zbatohet ky sistem, shoqërua dhe me lista të mbyllura kandidatësh, solli probleme që kanë të bëjnë me efektshmërinë e veprimit të demokracisë përfaqësuese tek ne. Gjë që tashmë nuk është më problem që mund të thuhet një herë dhe kush do të dëgjoj thotë po pse e thua, po problem goxha i diskutuar, ai që kërkohet të ndërhyet në sistem, të ndryhet në mënyrën e zbatimit, dhe në qofë se nuk ndryshojë sistemi, në mënyrën e zbatimit të sistemit, dhe të mbaje sistemi proporcional, rajonal ky sistemi, por të zbatohet ndryshe. Dhe midis të tjera, ajo ndryshe është pikrisht ndarja e Shqipërisë në 12 njësi zgjedhore, të zvoglohet numri njësive zgjedhore dhe përpasojë llogaritjet kanë treguar që efektet negative që ka sjell në cilësinë e produktit që realizohet nga ky në proceset zgjedhore që zbatojnë si pas kërkesave të këtij sistemi, fillojnë dhe zbuten ose zvoglohen në mënyrë të ndjeshme. Kjo është arsyeja pse edhe sot po kërkohet edhe për këtë reformë zgjedhore që është në rrugë dhe duhet bërë, se do bëhet apo jo, këtë nuk e dim akoma. Një ndër çështjet që duhet të trajtohet është kërkuar me këmbgulje që pikërisht kjo të rikonsiderohen, të rindërtohen rregulla sipas të cilave duhet të zbatohet sistemi që kemi, sistemi proporcional dhe rajonal. Mirë, në 2008-ën, kur Partia Demokratike ishte në pushtet, ndërsa Partia Socialiste ishte në opozit, u bon kjo marveshje që ka damtu realisht gjitha palët dhe
si pas shumë ekspertëve, marrëveshja u arrit për shkak të qëllimeve dhe përfitimeve politike të disa krerëve të ngushtë politik, të pozitës dhe opozitës. Sa e damtoj diasporen? Shiko, dakorsia midis të dy partive kryesore, PD-s edhe PS-s, dakorsin natyrisht në radhë të parë dhe mbi të gjitha e arritur midis leadershipit. Sigurisht. Ramës edhe Zotit Berisha, që ishin drejtuesit e asaj kohë të dy partive kryesore politike, u bën dhe koha e tregoj në funksion të interesit të tyre, në funksion të interesit të partive që ato drejtonin, dy partive kryesore të mëdhaja, dhe pasaj dhe të interesit të tyre, sepse sistemi proporcional dhe rajonal i ndar Shqipëria si pas asaj që kërkon të kushtetuta, si pas ndarje teritoriale administrative, pra zgjedhjet mund të bëheshin o në 12 njësi zgjedhore, ose në 60 njësi zgjedhore, në qëse do të referoheshin në bashkive, i leverdiste nga fillimi deri në fund dy partive kryesore të mëdha në garën elektorale, sepse ato mund të merrnin, të kthehen mandate jo votat të tyre, por edhe votat të partive të tjera të vogla. Po thoni i leverdiste. Po të dyve. Mirë, mirë. Partisë parë dhe partisë dytë i leverdiste. Por. Për gjizmo të pytja, a ju leverdiste të dy këtyre partive që diaspora të lihej anash? Shiko, diaspora... Se nuk ja dhanë të drejten e votës? Nuk është trajtuar fare problemi, në atë kohë, sepse, dhe i arsye është e thjeshtë, arsye sepse dhe sot nuk trajtohet ashtu si që duhet këtë problem. Është një të arsye, është një votë pa kontrolushme, vota e diasporës, shtu që i friken, vullnetit të qytetarve shqiptarme që kanë të drejtë vote, për të qenë dhe ata kontribusit në majorancën e radhës ose në opozitën e radhës. Pikrisht sepse janë largë, pa mundur për të ndikuar ashtu si që mendojnë, dhe si që ndërtojnë regula, si që kanë ndërtuar, ka të reguar gjithë procesin ndërtimit të regulave, procedurave në kodin zgjedhor, këtë ka të reguar, që kanë ndërtuar regula për të patur sa më mirë dhe sa më shumë në dorë gjithë shka në një proces zgjedhor. Tjenë alfa dhe omega e procesit zgjedhor, vetë këta, vetë dy partit kërësore politike, në administrimin e procesit e kështu me radhë. Ndaj edhe nuk e kanë shtruar asnjëherë problemin e votimit nga jashtë territorit vendit, duke u bërë i vetmi vend i NATO-s, më vonë u antarësojmë dhe NATO, dhe ndërvëndet e radhët dhe botës që nuk e trajtojmë. Edhe Kosova e ka, dhe më thënë, diasporët. Nuk e aukryojmë këtë mundësi shtetasve që banojnë nga jashtë teritorit të vendit për të votuar pa qëndë të detyruar që të paraqiten fizikisht në qëndër e votimit. Mirë, atë kalojmë pak të tema e Belerit. Atë duket e çuditshme që kryetari i Himarës, i cili nuk është betuar, nuk ka marrë mandatin e kryetarit, tash Komisioni Qendror të pakten mu në atë naivitetin tim, më zhdukur tërsisht absurde që Komisioni Qendror thot i marrë mandatin Belerit njëriu që ishte pa mandat. Jo, Komisioni Qendror i zgjedhjeve nuk i marrë mandatin Belerit. Po, umblodhen e... Jo, nuk i marrë mandatin. Do të jemi sakt me atë që parashikon legislacionit tonë dhe është realizuar në zbatim të këti legislacionit. Në kushtet që ishte Zoti Beleri, pra, ishte pasur fitus i mandatit për të drejtuar Bashkinë e Himarës. Por, i palejuar që të bëj betimin, para syet që neve e dim sepse, nuk është ushtru si mandatit, pra i nuk e ushtron këtë mandat. Dhe, përsa kohë që Zoti Beleri konsumoi një vepër e cila klasifikohet ndër veprat të cilat janë objekti ligjit për pastërtinë e figurës të të zgjedhurve dhe zyrtarve të lartë, pra ligjit për dekriminalizimin, mbi të fillon të veproj pastaja, në 10 i ligjit për dekriminalizimin, pika që, e cila flet për pavlefshmëri, jo ndërprerje, jo marje, po pavlefshmëri të mandatit. Ky nuk e ushtron mandatin, se s'ka bërë vetimin, jemi në kushtet kur trajtohet, a mund të shpallet i pavlefshëm ky mandat që
u vlerësua që e ka fituar zotin Beleri, po apo jo? Të më thonë mandati i kandidimit? Jo, mandati i kryetarit të bashkisë, sepse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e shpalli fitus, i dha mandatin e kryetarit të bashkisë. Gjykata e qarkut të Vlorës, po ashtu e njohu, e certifikoi këtë mandat, apo jo? Dhe përpasoi, në këto kushte, zoti Beleri ishte i zgjedhur në detyrën e kryetarit të bashkisë, po jo ushtrues i detyrës. Që të ushtronte detyrën, duhet patjetër që të bënte betimin. E në këto kushte, vendimi i zotit Celibashi nuk është vendim për ndërprerjen për marrjen e mandatit, por është vendim për pavlefshmëri të shpalljes së mandatit të tij. Natyrisht, po ta lexosh me edhe ti je skrupuloz në atë që ka shkruar në këtë dispozit, thua që po mirë. Zoti Celibashi, pra komisioneri, duhet që të gjykojë për vlefshmërinë ose pavlefshmërinë e mandatit, duke ju referuar, thuhet në ligjin për dekriminalizimin, aktit të firmosur nga zoti Beleri, që është vetë deklarimi i tij në funksion të kërkesave të ligjit për dekriminalizimin. Vetë deklarim të cilin këta e kishin shqyrtuar, KQZ-ja e kishin shqyrtuar, e kishin gjetur të rregullt dhe ai u lejua të kandidonte. Tashi nuk bëj fjalë për këtë gjë. Ndaj, po e që se keni ndjekur seancën, edhe zoti Celibashi, dhe për mua arsyetimi i tij ishte i qëndrueshëm, i drejtë, u shpreh se base jo në mënyrë literale jemi në kushtet kur vepron ligji për dekriminalizimin për pavlefshmërinë e mandatit, por duke ju nisur me frymën e ligjit, me atë çfarë synon të realizohet dhe pse ky ligj vepron është miratuar dhe vepron tek ne, jemi në kushtet kur i duhet ndërprer, i duhet shpallur i pavlefshëm ky mandat zotit Beleri. Pas kësaja, e tash vendimi çoi tek vendimi tjetër, tek vendimi presidentit. Aha, tash ky është problemi, ky është problemi tjetër. Jo. Po, me shpallën e pavlefshmërisë natyrisht krijohet vakanca. Dhe në momentin që krijohet vakanca, duhet që kjo të plotësohet. Por që të plotësohet kjo vakancë ka një procedurë e përcaktuar në legjislacionin tonë. Në radhë të parë, kur sipas vlerësimit tim, apo do të konsiderohet efektive vakanca e krijuar, atëherë kur do të konsumohet gjithçka që ka parashikon procedurë që parashikon legjislacionin tonë, të cilën e ka të fiksuar edhe në vendimin e tij zoti Celibashi. Kujtojmë që në vendimin e tij zoti Celibashi, ku shpalli pavlefshmërinë e mandatit të zotit Beleri, tha ndër të tjera që ndaj këtij vendimi brenda 30 ditëve mund ky vendim brenda 30 ditëve mund ta ankimohet. Në qoftë se do subjekti e ankimon te kasi. Ndërkohë, ne jemi sot me një dekret të presidentit të shpallur për zgjedhje në bashkinë e Imarës, për kryetare bashkisë, pa u konsumuar kjo procedurë. Në qoftë se, do të kishte deklaruar subjekti, pra zoti Beleri do të kishte deklaruar, që jo, unë nuk do të ankimoj. Atërëm, kishte sens, apo e që të veproj kështu si që të vepruar, por në kushtet kur ai nuk është deklaruar, ti pse e heqë drejtën e ankimimit asaj të cilën ja ka njohur vendi marsi, more, që ja qojti të pavlefshëm legislacionit tonë, pra edhe vendi marsi që ja qojti të pavlefshëm. Dhe pas saja, në qovë se keni ndjekur këtë diskutim, gjithë shka fillon dhe shqyjetohet e presidenti Republikës. Si presidenti Republikës, me njëherë, për da 4 orëve, dekretoj. Tani, pyetja ime, e ka shkel kushtetutën presidenti? Jo, presidenti nuk e ka shkel kushtetutën. Presidenti po tunda zi. Menion, po thoni që është do është me prit, ankimimin. Prit i minuti. Okej. Shko se cilat janë procedurat. Vendimi i... KQZ-s. Jo i KQZ-s, vendimi i Celibashit, pra i komisionerit. Po. Pas saja, përfundohen procedurat në përmjet ankimimeve, tek kasi, por edhe tek kolegji zgjedhor, dhe vendimi përfundimtar të kolegjit zgjedhor, ky quhet vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve tashmë. Pra, u shpreh institucioni përkatës që ligji për dekriminalizimin e ngarkon. Dhe në këtë mënyrë, ndërprerja e mandatit
konsiderohet si e kryer si e tillë në kuptimin ligjor të fjalës. Pas saj mund të vjetë veprim halka tjetër. Halka tjetër është Këshilli i Ministrave, i cili njofton presidentin e Republikës zyrtarisht për vakancën e krijuar. Këshilli i Ministrave nuk priti që të konsumohej kjo procedurë parashikuar në legjislacion, por njoftoi presidentin e Republikës. E njoftoi zyrtarisht me shkres. Presidenti i Republikës i ndodhur përpara situatës kur kishte një shkres, një njoftim zyrtar për vakancën e krijuar në një njësi zgjedhore, në rastin konkret në njësi zgjedhore të Himarës, i ishte i detyruar, është i detyruar që me ligj brenda 48 orës të shpalli datën e zgjedhjeve të parakohshme. Po kush ka bërë shkelje këtu, se dikush ka bërë shkelje? Pra, ai që njoftoi presidentin, Këshilli i Ministrave për mua. Është nxituar Këshilli i Ministrave që i ka dërguar shkresën zyrtare ku e njofton presidenti, do thoni, po mirë presidenti, se dinë, nuk jeton këtu presidenti, apo se di presidenti që, ore, kështu është, kjo akoma s'ka përfunduar si procedurë, pse? Ai, si duket pse i, mar... i ka do këshiltar jo, Bajagi? Jo, jo, ha? Jo. Për mua, mira ka këshiluar. Ke? Okay. Ore, shkon, nuk është situatë as rast i parë, si i tilë. Është i përsëritur. Kjo situatë është i përsëritur. Shto me thënë e përsëritur? Kujtoj atë që ka dodhën në bashkin e Shkodrës. Me vakansën që u kryua atje me dorheqen e Valdrinit, ati që fitoj mandatin. Apo. Dhe zgjedhjet në detyrë që ndroj zonja Voltan Ademi, sepse zbatoj ajo që është e parashikuar në ligjin për vetë qeverisin vetëdore, dhe zgjedhjet për vakansën e kryuar me dorheqen e Valdrinit, apo, u bën pas 2 vjetëve ca. Pse u bën pas 2 vjetëve ca? Nuk e dinte presidenti që të bën zgjedhje duhet dekretoj datën presidenti, nuk e dinte presidenti këtë gjë. E dinte presidenti i Republikës. Sa saj kohë që po në bashkinë e Shkodrës jemi në një situatë të tillë. Por zyrtarisht ai nuk ishte asnjë njoftim dhe këtu nuk veprohet me çdim, po ç'kemi. A kemi zyrtarisht një gjë dhe ju kujtoj që në atë kohë edhe unë e kam mbështetur këtë situatë të krijuar dhe këtë sjellje të presidentit të Republikës zotit Meta, i cili tha, unë zyrtarisht nuk kam patur asnjë njoftim. Në momentin që u njoftova për vakancën nga Këshilli i Ministrave, me njëherë dekretova datën e zgjedhjeve. Pra në atë kohë, në rastin e Shkodrës, ishte Këshilli i Ministrave i cili nuk vetëm i dërgoi njoftimin zyrtar presidentit për 2 vjet e sa, që ndaj dhe presidenti nuk veproi. Që ta kuptoj drejt, ju po thoni që Këshilli i Ministrave ka bërë njoftim tek presidenti. Pa pritur që të përfundonte procesin në KGZ. Atyre, gjitha ato raportimet të cilat ne i kemi bërë disa kolegë të mi se presidenti e shkeli kushtetutën, me deklaratën tuaj del që Këshilli i Ministrave ka shkel kushtetutën. Këshilli i Ministrave nuk ka zbatuar procedurat. E parashikuar ligj. Kushtetuta është gjë e madhe, është fjalë e madhe. Apo, për mua nuk ka zbatuar procedurat dhe kush. Këshilli i Ministrave nuk ndodhi përpara një vendimi përfundimtar të institucionit përkatës, të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po kishte një njoftim për një vendim të zotit të komisionerit shtetëror, që është një pjesë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili, jo vetëm kaq, po vetë ai në vendimin e tij që shpreu që kjo që kam thënë unë, hy në fushi më një herë, por ndaj sa i mund të ankohesh, domethënë veprimi, efektet e kësaj, pa vlerësuar mandati fillojnë të shfaqen vetëm pasi përfundon procedura e ankimimit. Është shprehur, pse nuk është shprehur zoti Celibashi në vendimin e tij? Pse nuk u prit një gjë të tillë? Pse u nxitua? Nuk duhet të ishte nxituar. Pra, kjo është halka që çedon për mua dhe jo presidenti i Republikës. Presidenti i Republikës më njoftuan zyrtarisht, ja ku kam shkresën, jam i detyruar të veproj. Siç thoshte dikur, siç e thash edhe një herë, presidenti i Republikës nuk më kanë njoftuar zyrtarisht, nuk mund të veproj. E kam vetëm edhe një minutë gjysmë, një pyetje me përgjigje të shkurtër. Ju a jeni optimist? A besoni që para zgjedhjeve të vitit 2025 do kemi ndryshime të kodit zgjedhor në Shqipëri?
Unë besoj se këto ndryshimet që kërkon Partia Socialiste me atë që ka është bërë dhe publike, do të bëhen. Sepse janë ndryshimet të cilat kondicionojnë se tila nga vendimet e gjykatës kushtetuese. Ndryshimet të cilat në fundit nuk se sjellin edhe ndonjë problem goxha të madh në interesat e partive politike që janë nesën garë dhe veçanërisht dy partive kryesore politike, së nuk sjellin asnjë. Cilat janë ndryshimet e propozuara? Një herë të hiqet kushti për pragu 1% për zgjedhjet për kandidatët e pavarur, që ishte pa sens, i vendosur si një lapsus në kodin zgjedhor, të hapen listat, pra të rregullohet hersi, duke mbajtur hersin, dhe duke mbajtur hersin nga 10.000 në 7.000, ky është ndryshimi, asnjë gjë tjetër. Kërkojnë vetëm 7.000 vota para përfituese që të mund të përfitosh mandat, gjë që për mua nuk do të ketë efekte me ato që pritet në qofë, se do të mbahet po kjo mënyrë që kemi ne të ndarës në 12 njësit zgjedhore, njësoj do të kemi, për efektet do të jenë pak më shumë se sa ato 2-3 mandate që u morën në 2021, pra nuk i prishnoj pun të madhe leadershipit të partisë, dhe vota e diasporës, ose vota e shtetasve që kanë vendqëndrim të përhershëm jashtë teritorit të vendit. Edhe kjo, s'ka në një problem për të dy partit, për të gjithë partit, në qofë se, sepse numëri i shtetasve me të drejtë vote që do të mund të votojnë do të jeti vogël, po prapë shumë i vogël në krahasim me atë që ne kemi, praktikisht ne kemi gati 1 milion sa zgjedhës jashtë, do të votojnë 20.000, 30.000, 20.000, sepse është ruajtur dhe në të propozim kushti i vendosur sot që kemi në kodin zgjedhor, së pas të cilit ti ke të drejtën që të aplikosh për të votuar nga jashtë territorit vendit, vetëm pasi ke regjistruar adresën tënde të përhershme që ke në vendin ku banon, këtu në regjistrin e KÇZ-s në Shqipëri. Në Shqipëri. Gjë që, dhe bile është thënë, shprehimisht, gjë që duhet bërë si pas kërkesave dhe dokumentacion që duhet dorëzuar si pas asaj që ka parashikohet në ligjin për adresarin e shtetasve që banojnë jashtë teritorit të vendit i 2016-ës, i cili kujtoj se tashmë ka edhe një amendim të bërë për të, që si pas kërkesave të këti ligjit të amenduar, ti mund të regjistrosh vendbanimin tënd përhershëm, por në të njëjtën kohë duhet të deklarosh edhe gjithë vendbanimet e tjera që ke në vendin ku banon. Gjë që do ta vështirësoj akoma më shumë këtë proces dhe do kemi një numër të vogël shtetasi shqiptar që do të votojnë. Megjithatë, unë pres që të votohet nga jashtë territorit vendit në 2025-ën dhe përpasoj të zgjidhet një herë mirë problemi i votimit të shqiptarëve që nuk ndodhen në Shqipëri ditën e zgjedhjeve, sepse vetëm për votimin në 2025 duhet merë vendim, i realizuar në 2025-ës, ky do të cilë i pasaj votim të tilë në gjithë proceset e tjera zgjedhore për kuvëndin e Shqipërisë. Zoti Kristas, falënderit shumë. Gjithë të mirat. Do shkojmë në publicitet dhe do të kthehemi me temën e dytë, ku do flasim për dosjen Beqaj. Atëre jemi rikëtyr në studio që të flasim për dosjen Beqaj, abuzimin që ai akuzohet të pakten si pas prokurorisë të Spakut, abuzim që ka bërë me fondet e bashkimit evropian. Që të flasim për këtë problematik, kam ftuar 4 mysafer në studio, është me mu doktore Arben Kojqiqi, mjek i njohur i zemrës, që punon në spitalin Amerikan në Kosovë, po keni punu edhe në Tirana, po? Pa tjetër, po. Falënderit shumë që keni ardhë nga Kosova deri në Tiranë. Kam avokatin e nderuar, Gentian Romano. Gentian, mirë se ke ardhë. Falënderit për shtesën e nderuar, mirë mbrëmë në dhe. Dhe e kam Pano Soko nga Nisma Thurje. Pano, ju jeni ai sherragjivë parë që... A që e nisi. E ke nisë këtë farë belaje. Se bepqiu. Po dhe, po na në Kosovë themi sherragjiu, se bepqiu. Dhe në Skype kam avukatin Idajet Beqiri. Reni e donë që ta fillojmë me avukatin fillimisht për çfarë akuzohet klienti juaj.
Jo, nuk është klienti im. A mbron këtë jo, rast? Jo, unë jam në çështje, por nuk është klienti im. Nuk është. Po zoti Beqaj ka një avokat tjetër. Okej. Okay. Për çka akuzohet? Ermali Zeiraj. Unë jam një nga përfaqësuesit në jo në ekip të personave në tim tjerë. Jo, jo. Zotit Beqaj. Po do të thon këtë lëndë jeni? Po, jemi. Jam. Lëndë persona të tjerë që lidhen me Ilir Beqajin. Po, po. Për çka që janë të akuzuar nga ana e prokurorisë? Po, për çka akuzohen? Atëherë, ka patur një hetim nga ana e prokurorisë, e filluar kryesisht mbi bazën e një përgjimi të përftuar për nga një çështje tjetër dhe kryesisht prokuroria filloi hetim për shpërdorim të fondeve të SASPAK, atë agjencisë që është krijuar në vitin 2019 në Mosgaboj, për të menaxhuar dhe krijuar evente, realizuar evente që vinë edhe të sponsorizuara nga ana e Bashkimit Evropian. Nga ana e prokurorisë, me aq sa u kuptua në seancën e ditës së shtunë, zoti Beqaj, bashkë me një nga bashkëpunëtorët e tij në institucion, akuzohet për shpërdorim të fondeve, konkretisht diku ke 252.000 euro, ka qenë buxheti i agjencisë në trajtimin apo krijimin e eventeve që bëshin për festat ndryshme apo konferencat ndryshme të Bashkimit Evropian, dhe nga ana prokurorisë pretendohet që këto evente në fillim janë realizuar dhe më pas është plotësuar dokumentacioni. Pra kjo ka qenë akuza ose fakti penal, le të themi, nga ana e prokurorisë, ndërsa për akuza ka patur 4 akuza për zotin Beqaj dhe 3 akuza për përfaqësuarin prej meje, akuza të cilat janë kualifikuar për më tepër nga ana e kualifikuar ndryshe, le të themi, nga ana e gjykatës. Në tërësi kjo ka qenë pano. A po të shkruan dikush? Jo, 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 jo. Kjo është një çështje e dytë për zotin Beqaj, pasi në fillim në vitin 2019, në fund të dhjetorit të vitit 2019, ne kemi bërë kallëzimin e parë. Pra Nisma Thurje ka dorëzuar kallëzim për një çështje tjetër, që është çështja e koncesionit të sterilizimit të mjeteve spitalore. Dhe natyrisht kjo është një çështje e nisur në nga prokuroria në po atë vit, pra në po në vitin 2019, dhe e cila ka konkluduar së fundmi me arrestimin e disa prej subjekteve të përfshira në këtë çështje, të sektorit privat dhe publik, dhe natyrisht edhe me marrjen e masës për zotin Beqaj, që është masa detyrimi paraqitje dhe dorëzimi pasaportës. Këto dy çështje nuk kanë një lidhje me njëra tjetrën organike. Pra vetëm gjë që i lidh këto të dyja, pra SASPAK është një organizatë komplet tjetër. Që s'ka lidhje as me Ministrinë e Shëndetësisë, me asgjë, është një organizëm i cili merret me menaxhimin e asistencës së Bashkimit Evropian. Ajo që tha dhe avokati, pra janë fonde që vijnë nga Bashkimi Evropian për në asistim të qeverisë shqiptare për organizimin e eventeve të tjera të tjera. Dhe kjo ka një drejtori e cila i administron këto fonde, kjo është drejtoria e SASPAK-ut. Por këto dy çështje nuk kanë një lidhje organike me njëra tjetrën. Unë jam më shumë informuar për çështjen e sterilizimit, natyrisht, sepse duke qenë edhe një ndër denoncuesit e çështjes, informacionin e kam më të plotë tek çështja e sterilizimit. Për sa përket pjesës së SASPAK-ut, pra për këtë për cilën është marrë masa e arrestit, sepse për sterilizimin zoti Beqaj ka qenë detyruar nga gjykata të paraqitet një herë në javë dhe të drejtohet pasaporta, por masën e arrestit e ka marrë për çështjen e SASPAK-ut. Informacioni im është... Po, ajo nuk ka rëndësi fare. Rëndësi ka këta që ka kanë keq përdorë ose që ka kanë vjedhë. Nuk është keq përdorë. Si pas, më falë, ajo nuk është arrestuar nga prokuroria kotë. Si pas teje, se ti... Për çka ti e ke akuzu, ose denoncu? Çështja e sterilizimit është çështje shumë e famshme. Për mbrojtjen e grupit flet avokati. Po, çështja e sterilizimit është çështje shumë tashmë bërë publike në gjithë këtë kohë, domethënë duke filluar që nga viti 2019, pra është viti i 6 nëse merr në një rend numerik, viti 2024,
e cila është një çështje e cila ka rrahur gjithë opinionin publik me debate, njoftime, lajme etj etj, është shtrirë në kohë, goxha një hetim goxha i gjatë që ka nisur që në 2019 dhe nuk ka përfunduar ende as në 2024, pra sot që flasim nuk kemi një mbyllje të çështjes, pra nuk është mbyllur akoma çështja për të çuar të akuzuar në gjykatë për vendimin final, pra për gjykimin e themelit. Ajo konsistonte në vendimarrjen e Ministrisë së Shëndetësisë për të dhënë me koncesion një ndër proceset e shërbimeve spitalore në Republikën e Shqipërisë, që ishte sterilizimi mjeteve spitalore. Pra, çfarë do të them me këtë për ta shpjeguar pak? Procesi sterilizimit të mjeteve spitalore, kryesisht atyre kirurgjikale, bëhet deri në vitin 2014, bëhet nga vetë spitalet shtetërore shqiptare. Pra, çdo spital kishte mjetet e duhura për të sterilizuar mjetet spitalore. Në vitin 2014 u mor një vendim që ky shërbim do të jetë me koncesion 10 vjeçar. Kostot e këtij koncesioni kanë qenë jashtëzakonisht shumë të mëdha dhe kjo ka qenë piknisja e parë për të gjykuar mbi gjithë aktivitetin që u ndërmor në lidhje me këtë çështje. Kostot kanë qenë jashtëzakonisht shumë të mëdha, pra unë po t'ju jap një shembull, të cilin ne po jemi duke e dëshmuar edhe pranë komisionit hetimor, sepse është hapur një komision hetimor për koncesionin e shëndetësi nga Parlamenti i Shqipërisë. Unë jam nesër dëshmitar në komisionin hetimor. Kostot e përllogaritura të sterilizimit të mjeteve spitalore deri në vitin 2014 shkonin diku tek 200.000-220.000 euro në të gjithë vendin. Me dhënien me koncesion, këto kosto kërcyen në nivelin deri me 1.7 miliard lek, ose i bje që diku të 17 milion euro, që i bje diku të kreth 80 herë më shumë. Dhe më thonë, edhe këtu kanë ndodhë këtë shpërdorimet në këtë? Po, ne patëm së bashku me disa indicia tjera që kishin të bërë me mënyrës e si u lidhë kontrata, kush ishin personat që u përfshin në kompaninë koncesionare, e cila u fut në garë dhe e fitoj garën, pra ne kemi pasur dy kompani që nuk ishin lidhje me shërbimet shëndetësore. Brënda kompanisë koncesionare, dy aksionerë. Mirë, ndalim me këtu nuk kishin lidhje, tha. Po, njëri ishte registruar në Kosovë, një muaj për para, kishte 1.000 euro kapital, edhe kishte qenë roba qepës. Okej. Dësa tjetëri ishte konsulent. Në Mosgaboj, konsulent. Në Mosgaboj. Për këte do me pytë doktorin Arben, si eshe ti edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë e një sistemin e shëndetësisë? Si ka mundësi që prej vitit 90 kur kara komunizmi e deri sot 2024 edhe në Kosovë prej përfundimit luftës e deri sot shëndetësia, sistemi shtylla kryesore e një shteti janë shëndetësia, drejtësia, arsimi. Që gjitha veç kanë shku të poshtë, keqe ma keqe. Pse ka ndodhë kjo? Tash, besoj që këtu ndërlidhen interesa shumë të ma. Sistemin shëndetësor në Shqipëri dhe në Kosovë paka shumë janë të njëjtë, saj për këtë metodës e funksionimit. Edhe pse Shqipëria kohë të fundit ka dhënë disa hapa të vegjël, saj për këti drejtimi, është largë atyre pritshmërive së atyre knaqësive që ne kemi. Pse, ndoshta me rënien e komunizmit të besoj që edhe infrastruktura spitalore nuk i ka plotësu ato kriteret, ose ato pritshmërit, ato kushtet. A ka rësi pasuj që tha panu që i ka në dheqa në alfabet njerëz roba qeps, tha, a ka posë edhe ministra shpeshera në alfabet? Jo, në Shqipëri nuk besoj që ka posë ministra në alfabet, për kundrazi, besoj që ministra të shëndetësisë Shqipëri ka qenë paka shumë të edukuar dhe kam pas një përgaditje në këtë lemi, paka shumë, disa prej tyre jo para, por në vitet e para më duke që kam pas edhe përgaditje mjekësore. Në dheqe, apo të edukuar për... Besoj që këtu ka qenë më tepër ai fillimi post-komunizmit të djallëzisë i fitimit të lekut sa më shpejt dhe si të bëhet më shpejt. Kjo ishte. Për dallim në Kosovë që ndryshon, sepse në Kosovë në basë luftës, si duket partit politike ishin aqë të dhona në basë fitimeve të tjera, sa që mjekësin e landë gjithmonë në dorën e pakicave komptare në Kosovë me ministra që se kishin i denë fare të shëndetsis, mas të ndaj që interesi tyre nuk ishte fare shëndetsia të esë të përpara,
Dhe vetëm vitet e fundit këto, ndoshta nga viti 2008-2010, kur fillun ta kuptojnë që mjekësia vërtet është një pasuri. Jo vetëm kombëtare në atë çështjen e rregullimit të sistemit shëndetësor, por është një pasuri financiare, ku përfitimet mund të jenë shumë të mëdha, nëse keq menaxhohet, siç është rasti me sterilizimin. Atëherë edhe në Kosovë fillun të gjithë të vrapojnë mbas shëndetësisë, por jo për ta rregulluar, më tepër për ta kapur në dorë dhe që nga aty të kemë përfitimet e tyre. Në Shqipëri dalloj, sepse në Shqipëri kishte njerëz të aftë, por jo për të bërë mirë, më tepër ishte për të bërë përfitimet e vogla, përfitimet e mëdha të tyre. Fatkeqësia më e madhe është që në gjithë këtë problematikë shëndetësore nuk është vetëm ministri ai që është faji i ministrit. Fatkeqësia më e madhe është një zinxhir i tërë. Fatkeqësia më e madhe është që nga drejtorët e klinikave, drejtorët e departamenteve u radhitën në krahët e politikës. Gjë që nuk ndodh asku në botë. Domethënë, mjekësia si rregull duhet të jetë, në shërbim mjekësor duhet të jetë komplet i pavarur, apolitik. Mund të ketë ndonjë simpati për ndonjë karizëm të ndonjë ministri apo kryeministri, por jo për përfitime në krah të politikës të arrin tek qëllimet e tyre personale. Dhe këtu ka pas kuadro mjekësore mjaftueshëm të pa zhvilluar dhe kanë përdorë çështjet politike, pastaj interesat politike për të arritur në pozita të larta, dhe normal që ti nëse arrin një pozitë të lartë si një përkrah, si një krau politik, ti do bësh gjitha veprimet në atë sektor në interes të partisë e cila udhëheq. Dhe kjo vjet, do më thënë, vitet të parën, vitet 90-2000, nuk është që ka pas ndonjë ndryshim shumë të madhë, së ndonjë para shumë të madhë. Investimet financiara kanë fillu në bazë viteve 2010, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, në Mjekësi, dhe atër fillu edhe problemet të duken financiarisht. Edhe buxheti ka qenë gjithmonë i vogël, si në Shqipëri, si në Kosovë. Pa, buxheti ka qenë i vogël, tani buxheti është rritur, unë dhe përthanë si kirurg. Për pak do lidhemi, avukata më dëgjon, e kemi avukatin i Dajet Beqiri. Do më lirë është të sqare diçka për para se të fillosh? Ja, t'ja dhomë fjallën edhe njerë avukatin në studio, pas taj do lidhemi me ju. Po, Gentian. Dakord. Për të qërërë diçka që është rëndësishme. Ajo që tha Zotri Soko, ka të bëj me një sqarim përsa i përket pjesës emërtimit që jepet procesit pra procesit të sterilizimit. Ky nuk është një proces sterilizimi. Është një shërbim komplet ndryshe. Ka të bëj me, më lejoni ta lexojmë, për ofrimin e shërbimeve të integruara të furnizimit të setit të personalizuar të instrumenteve kirurgjikal, sterile, furnizimi me material mjekësor, steril, një përdorimsh në salat kirurgjikale, trajtimin e mbjetive, me rizik biologjik dhe disinfektimin e salave kirurgjikale. Që do të thotë, është një shërbim, ose të themi janë, 4 shërbime të integruara në një. Pra, nuk është një proces sterilizimi i Mirfield, a i që përmëndet nga Pano, si shkë është bërë për para se të fillon të kjo shërbim, pra që setet kirurgjikale sterilizoheshin me autoklava, kjo është një proces tërësisht inovativ dhe është komplet ndryshe nga sa pretendohet nga media, apo gjërësisht, apo edhe në kalzimin që është bërë nga nisma thurje. Është komplet tjetër gjë. Më përpara, nuk ka patur një sterilizim, ose le të themi një disinfektim, apo trajtim të mbetjeve spitalore në formën që bëhet sot. Pra, ky proces ka të bëj vetëm me salat operative, flasim, apo me trajtime të tipit kirurgjikal. Nuk jemi në një trajtim klasik të sterilizimit që marim setet kirurgjikale dhe i, pra, fillon me furnizimin, pra, gjithmonë ka të bëj me furnizim. Vetëm avokat. Kështu që është një proces tërësisht ndryshe. Vetëm një pyetje veç përgjigjet shkurt se do të kaloj. Te i dajit e. Tani kjo që po thuti puna e emërtimit.
Kjo është tërësisht çështje juridike. Jo, s'është juridike. Jo, prit, kjo është çështje shërbimi. Prit, ta bajur në pyetjen, su. Okay. Dikun tjetër do me dal. Qose unë kam vjedhur 1 milion euro. Po emërtimi i hajnisë time ka ndodhur ndryshe. Kjo më shfaqson më përpara drejtësisë. Atëherë, e para punës që nuk duhet ta paragjykojmë procesin. Jo, jo, unë po kam jemi në një proces gjyqësor. Po jemi në qoftë të se. Po pra, pyetja ka të bëjë edhe me paragjykim. Se? Po të paktën nuk shoj e kuptova. Po. Që do të thotë që paragjykohet që parnisur diskutimi apo procesi që në gjithë këtë sipërmarrje të madhe ka dhe aferë korruptive. Nuk ka aferë korruptive. Nga ana prokurorisë, të paktën në atë dosje që ne kemi sot, 602 fashikuj që kanë ardhur në gjykatën e posaçme nga ana e prokurorisë, nuk ka një akuzë për korrupsion. Nuk ka një akuzë për hajni. Për hajni. Okay. Ka akuzë për shpërdorim detyre. Ky është lajm i gëzueshëm. Po absolutisht po. Pra nuk kemi akuzë për korrupsion këtu. Pra nuk kemi një akuzë që Zoti Beqaj apo kushdo tjetër si Zoti Beqaj të kenë shpërdoruar fondet apo të kenë marrë fondet në mënyrë të palishme. Shumë e vërtetë. Tu po, sot kemi akuzë që kjo procedurë nuk është kryer sipas ligjit, por është kryer në kundërshtim me ligjin. Pra kjo është akuza që ka ardhur nga ana e prokurorisë. Pra nuk ka akuzë, duhet opinioni publik duhet të sqarohet dhe të jetë i qartë. Nuk ka akuzë për korrupsion në procesin, në thonjza të sterilizimit. Ende. Po nuk ka se ka ardhur akuza nga prokuroria. Okay, ende. Po jo, pra është akuza nga prokuroria. Cila s'ka mbaruar? Çështja. Procesi ka përfunduar hetimet dhe është dërguar në gjykatë dhe po shqyrtohet nga ana e gjykatës, nëse do të kalojë filtrin për të kaluar në proces gjyqësor apo edhe mund të kthehet. Por nga ana akoma pa vajtur gjykatë. Jo, më është në gjykatë. Jo, është akoma pa dalë pa vajtur në gjykim, po. Po është në gjykatë. Pra, sepse nuk kemi ende një akuzë. Po jo, më ka akuzë më panu të shizë, nuk e di, ndoshtë nuk të dosjesh... Ani, për të sjaruar pak për qështjen e kësaj që te ti. Po me një sekundë, të ta bëjmë të... Po jo, më se këshu është të shpëtat të mund. Jo, të temu se qa është ajo, se ti e letëzove, po ti nuk e di se qa është ajo. Jo, më në di shumë mirë, më se kam letëzuar shumë mirë. Janë 4 shërbime në një kontratë të vetme. Këtë kuptosh një gjë. Jo, më se unë e di shumë mirë. Të gjitha këto... Mënyra se si ju e keni transmetuar, mënyra se si ju e keni transmetuar, është tërësisht e gabuar. Dhe ka qenë një informacion tërësisht i gabuar që i keni dhënë opinionit publik. Okej, tani, kjo për të sqaruar, Miraja, pa mundem. Për të sqaruar. Çdo spital, historikisht, që kur kanë një spitalet, i ka bërë këto shërbime, të gjitha, se ti s'mund të lësh sallën pa pastruar. Ti nuk mund të rish pa sjell rroba të reja. Ti nuk mund të rish pa sterilizuar. Gjithmonë është bërë kjo gjë. Më përpara, të gjitha këto gjërat, të gjitha këto, na kushtonin diku te 250.000 euro. Të gjitha. Po e the atë. Jo, për ta kuptuar, sepse nuk po se po më ndryshon diçka në qendrimin tim, fakti që përmend të detajuar strukturën e kontratës. 250.000, pastaj 17 milion e 20 milion. Po prit tani a më fal, lutem që ta bëjmë pak bisedën më konkrete. Se por i përsëritet gjëra. Ai mbeti spitalore ka kushtuar 250.000 euro. Po, ai bën informacionin komplet gabuar zotëri. Dhe e ke informacionin komplet gabuar, je komplet në një rrugë qorre, zotëri. Okej. Pa no, dëgjon. Je komplet në një rrugë qorre. Me beso që për teleshikusin, fare nuk ka rëndësi emërtimi. E di, e di. Prandaj edhe unë për mbledh shkurt sterilizim. Tash doja bëj një pyetje avokatit Idajet Beqiri, avokat apo më dëgjon? A mundesh me e spjegu këtë çështjen e shpërdorim detyres, sepse të pakten në djenin time në vendet përendimore, ministri, sekretari permanent dhe zyra e prokurimit, gjithmonë sekretari permanent dhe zyra e prokurimit janë nën urdhërat e ministrit. Tani më thuaj në rastin konkret, shpërdorim detyre, çka do të thotë këtu në Shqipëri për një ministër? Jo, problemi i kësaj si nocion juridik është mos përmbushja e detyrimeve ligjore. Edhe kur këto detyrime ligjore që i ke, kompetencat që i ke, nuk i zbaton në përputhje me ligjin, por i shkel ato, edhe përjedhoj, vinë pasoja,
pasojat mund tjenë të ndryshme, bje fjalla lejon që dikush të vjedhi, lejon që dikush të shkatroj diçka, të dëmtoj interesat ekonomike. Apo i lëshojmë ta se këta mas kamerës po kacafyten me zvete? Kjo është përdorimi i detyrës. Do më thënë, është një thesi madhë faktikisht, edhe është përdorimin e detyrës nëse e kërkonë të çdo lloj autoritet i cili mund të ketë një funksion shtetëror, mund të gjesh vazhdimisht sa herë ndodhin problematika të ndryshme, qoftë financiare, ekonomike, e tjera një. Te arrestimi i Ilir Beçaj, çfarë ke për të thonë rreth dosjes, ke pasë rast me lexu dosjen? Jo, dosje nuk kam lexuar, nuk kam si të kem akses mbi atë dosje. Vetëm atë që është pa media. Sikur se jam i bindur që me përjashtim të avokatit që keni aty në studio, i cili përfaqëson një prej personave që është nën hetim, dhe ai e ka aksesin mbi dosje, se e ka marrë, ka studiuar dosje, dhe nëse duhet pyetur për diçka konkrete, duhet pyetur ai, kurse të tjerët pastaj ne flasim kështu, domethënë flasim me hamendje, me qa dëgjojmë, edhe me xhlis kështu, domethënë pazari, por dosja është dosje, ajo brenda ka akte, ka fatura, ka urdhra, ka dokumente të ndryshme, mandat arktime, ka proces verbale e tjera, kështu që ne nuk i kemi të disponojmë ato. Vërse se këtu ka një gjendë, më thënë, që për hirtë të vërtetës, sistemi jonë, ky sistem që kemi ndërtuar, faktikisht është sistem i korruptuar. Edhe nëse gërvisht në çdo lloj institucioni që të gërvishtësh, i gjen elementët edhe i gjen aferat e ndryshme korruptive, sepse për fatin e keqë është konceptuar marja e pushtetit, qeverisja e të tjera, sikur ka të bëjë dhe me mbushin e xhepit tënd, domethënë futemi aty që të përfitojmë vetë. Edhe në këtë trubullir që ka ekzistuar për 30 vjet, faktikisht kanë futur duart në të gjitha palët, por kuptohet dikush më shumë edhe dikush më pak. Dhe pasaj kur vjen problemi për të bërë goditjet kundër këtyre aferave, pasaj për fatin e keq bën edhe seleksionime. Se bie fjala, shumë mirë bëhet që është kallëzuar penalisht problemi i sterilizimit, edhe të vetë do t'i shkojë deri në fund organi i SPAK-ut, jam i bindur për këtë punë, se edhe hetimet, edhe krijimi një dosje me mira faqe që po vetë ka qërë, do më thënë atje ditë për ditë që letëzone s'kanë të mbaruar, letëzimet që po bënë në beqe atje në ndaj kësaj dosje, do të që po punohet për te. Por të mos harrojmë që kjo sterilizimi krahasuar me dializën është një pikë ujë. Dializa vetëm 86 milion dollar vajtën në berat të një gomisteri, që po të shikoni atë gomisterin atje edhe atë punojnë si që punon të gomisteria, ju do qeshni e do thoni, kjo e fitoj do dhe në këtë tender këtu, sa i përket ati të Allaj Bejt me në bashkëpunime e Shkelzem Berishën, edhe është një çmendurie më vete ajo. Po kur vjen problemi, edhe komisioni e timor i parlamentit nuk e mori, do dhe nuk e jetoj fare këte, e kaloj, e mjanoj, edhe të dyja palët në komision, do dhe nuk u interesoj shumë që ta jetojnë këtë aferë korruptive. Nga anë tjetër, edhe kallëzim penal nuk përshkon për këtë. Flitet në për debatet të ndryshme në televizione e tjera, po. Mirë, atyre,
po të një reagim, doktor? Jo, tek çështja e sterilizimit, është vërtet ajo që tha avokati se sterilizimi, kjo kontrata apo marveshja e koncesionarit ka qenë edhe për trajtimin e mbetjeve dhe për... Katër shërbime. Për shërbimet e tjera. Kjo është bërë në vitin 2014 dhe kam qenë këtu në Shqipëri dhe për mu si një ardhur nga jashtë... Faktikisht në 2015. Fillimi implementimin në 2014. Jo, në 2014 isha unë këtu. Okay. Dhe kur filloj pastaj ideja, se kush e ka dhënë idenë për që tipet një shërbim aq i rëndësishëm një kompanie private, atë nuk e di fare. Më dukej shumë interesante që një shërbim që është i etik jo vetëm për punën, por edhe për shëndetin e pacientit, tipet një kompanie private, kur dihet që normalisht, nëse të gjitha këto katër shërbime do kryhen nga sistemi publik shëndetësor dhe në një mbikëqyrje ku do ekzistonte dhe doza e ndëshkushmërisë ndaj personave që mirën në këtë problem, absolutisht që shpenzimet financiare do të ishin shumë më të ulta sepse sesa atë që bën një privat, sepse privati nuk merr një shërbim ta bëjë Nën Tereza lëmosh. E merr për përfitimet e veta. Ajo që farë mu më intereson që ta di në gjithë këtë që ka ndohë këtë nga të vitit 2014 deri me tani, ose 2015, kërë është futur në funksion, sepse nuk e di nëse ekziston ndonjë statistike saktë, sa ka ndikuar ky shërbim i sterilizimit në uljen e infekcioneve dhe në spital, sepse ajo të ke fundit është shumë e rëndësi, ajo është më rëndësi, po, ajo është më rëndësi, ndoshta nga njëherë më shumë se sa nëse është abuzuar me 1.000 euro apo 2.000 euro, po flasë më shumë atë dvogla, jo me miliona, sepse përstaj e te kalon atë pjesën të etike të një shërbimi. Sa ka ndikua jo në mbarvajtjen e operacionet kirurgjikale, në rezultatet e tyre, në infekcionet post-operatore, normal që mbulesat ndikojnë, sepse pajisjet e një përdorim që kur ka marrë në 2013 kanë qenë universal në çdo spital dhe në spitalet private në Shqipëri, dhe për herë të parë pajisjet universale kemi futur në 2013 në spitalin amerikan, një përdorim që kompani suedeze, Mölnlycke, që ka arë, dhe me një qmim që për operacionet të kardiokirurgjisë është seti më i kompletuar dhe më i kompleks, në atë kohë ishte më pak se 100 euro, më duket ka qenë 20. Dhe kjo ka një matematikë shumë të thjeshtë pasaj. Nuk ka nevojë të bëjnë llogari shumë të mëdha. Nëse kryen 5.000 operacione në çikurkum brenda një viti dhe kalkulohen sa sete janë përdorur dhe sa shërbimi del pasaj sikur ka ngelur leku tjetër. Domethënë është janë gjëra shumë të thjeshta. Por para se të mirë të vihet tek abuzimi i fondeve, që është shumë e rëndësishme, duhet të shqive të sa ka ndiku këto në performancën e mjekve ose në komplikimet të postoperatorë, që nuk s'kam dëgjuar ndonjë statistikë. Pa tjetër. Në vitin 2014, kur filloi ky proces, gjithashtu edhe më përpara, janë mbajtur shumë konferenca dhe tematika që ndoshta dhe profesori di, lidhur me infekcione spitalore. Ka shumë diskutime dhe trajtime nga ana e specialistëve më të mirë që ka Shqipëria, por jo vetëm, edhe nga organizata botërore e shëndetësisë, që ngrinin një gjendje alarmante për sa i përket infeksioneve spitalore në Shqipëri. Infeksioni spitalor, në korrigjoj edhe profesorin, nuk shikohet me sy të lirë, por ajo shikohet nga ditëqëndrimi që ka një pacient në spital. Pra, nëse rekuperimi i pacientëve vonon mbas ndërhyrjes operative, kjo bëhet shkak edhe nga infeksionet spitalore, pra temperatura apo edhe fenomenet të ngjashme me ta. Mbas implementimit të kësaj kontrate, ditëqëndrimi spitalor për çdo pacient dal nga dal ka ardhur duke u reduktuar, duke shkuar deri në një ditë apo një ditë e gjysëm. Pra në qoftë se dikur më përpara se të fillon të implementimi i kësaj kontrate, një pacient i duhet të qëndronte në spital për rekuperimin 2 javë, 3 javë,
Sot i duhet vetëm një ditë e gjysmë deri në 3 ditë maksimumi. Çdo lloj pacienti, edhe ai që ka operacionet, edhe ai që ka qiroj avokatit që këtë pjesën ne mund t'ia lëmë doktorit. Po se pse? Po se them unë këtë. Jo më dëgjoj. Po se them unë këtë. Ditë qëndrimin në spital. Po se them unë këtë. Ka pritse se kam mbaruar 50 arsye pse ndodh. Jo për të kuptuar, domethënë që nuk është kjo arsye. Mos pandër prep. Pra jo, po them që, shikoj, ne të dy debatojmë shumë mirë për çështjen e kontratës. Ja siç e bëm ato debatin për çështjen e kontratës. Po mos pandërpres, duhet ta çojë deri në fund. Po futemi tek ditë qëndrime se doktori na shef. Po mirë, tu flasim ke infeksionet spitalore. Po, domethënë, është një në 20 arsye dhe ndoshta është ndër të fundit. Po japim njërin. Po japim njërin, pra. Kjo është ndër të fundit. Po mirë, unë do të jap njërin. Sepse të them unë një, është politika e spitalit. Për t'i mbajtur sa më pak dhe për t'i nxjerr jashtë. Ta them unë. Se ka të politikë. Se ke, po nuk e ka të shi. Po ti po ta, prandaj mos u vësh kjo çështje, le të doktorit. Dakor. Ne dy flasim për kontratën, flasim për lekët, thojë më pra. Gjëra problem. Unë po merr me statistikat, me statistikat që dalin. Më si është patjetër me unë të paktën që e kam vuajtur dy herë këtë situatë në me këtë shërbim në familjen time, unë e kam konstatuar se si ka qenë reagimi nga pjesëtarët e mi të familjes. Jo, unë këtë po them për prazer. Dakor. Dhe nëse më përpara rekuperimi ka qenë shumë herë më gjatë, sot rekuperimi është shumë herë më i shkurtër. Mirë, ne flasim për dakor. Okej, shiko, unë këtë nuk po e them. Po këtë me analiza e tjera. Mi nëse ti nuk do të më lejosh të ta them unë ender presë dhe them që më tha panon që mos ta flasë, unë nuk e flas. Po nëse do më lejosh, ku po i përgjigjen? Po i përgjigjen profesorët më. Ma bëj ti një pyetje më së përgjigjen dhe ti më. Flas, se fillon të flasë si mjek pastaj më ti them ti tregoj profesorët që shiko zotri se ju e shtrini keq ato do ta shtrini majta se diata. Po nuk janë përgjigjet e mia më. Kto janë përgjigjet që vijnë nga statistikat, nga spitalet më zotri. Po jo më. Nëse ti thua që spitalet gënjen më për këtë, po të ja përgjigjen e spitalit vetëm me sterilizim. Po të ja përgjigjen e spitalit, nuk ka asnjë sens. Kan filluar operacionet bëhen sot, sot ngjesën darkë dhe për jashtë më bëri të ikën shkaqës me sterilizim. Po çik, nuk ka asnjë. Po ti mos pas ka më bëri të. Po vetëm janë 20 arsye se 20 arsye. Po jo, nuk e ke. Po ti po përmendë tre, do jesh i madh. Po nuk e ke. Tash, mali jo që ta përfundoj. Pra, një nga përmisimet që ka sjell pikërisht kjo procedurë është pikërisht trajtimi i infeksioneve spitalore, sepse për shkak të trajtimit që bëhet nga ana e këtij procesi me sterilizimin e sallave operatore, pa me pastrimin e sallave operatore, që më përpara nuk ka qenë i kësaj cilësie, sjell dhe rezultatin e kësaj. Tashi, me të vërtetë si thot panë, unë nuk jam mjek, edhe unë nuk di ta shpjegoj në mënyrë absolute, por unë këtë nuk e them nga mendja ime. Unë këtë e kam konsultuar me mjekët, unë këtë e kam konsultuar me profesorët, e kam konsultuar edhe me palët që përfaqësoj. Kështu që ky është një proces i cili ka sjell disa dobi të mira. E dyta, ajo që është akoma dhe më rëndësishme është trajtimi i mbetjeve spitalore. Më përpara ato mbetje spitalore, siç tha dhe Pano, paketoheshin edhe çoheshin me një breg lumi, me një kazan plera kështu. Sot nuk ndodh ky lloj fenomeni. Pra ka edhe për shkak të ligjit, edhe për shkak të ligjit që është miratuar, po dakord mos e ka. Po shkon te inceneratori sot, sot ky shkak. Ka instanca që nëse ka shkelje, patjetër mos e prandaj ka mi më pa diskutim se ka një protokoll. Ka një protokoll ligjor që duhet të ishte. Ka një protokoll ligjor, ka një protokoll ligjor i cili përcakton edhe mënyrën se si do të trajtohen mbetjet spitalore. Mbasi këto krijohen apo vendosen ato kovat e tyre që janë më pas. Pra, ka gjithçka një procedurë ligjore e cila verifikohet konstatohet nga ana e institucioneve. Pra, nuk ka më atë trajtimin ke kazanet e plerave apo tek bregu i lumit, por tashmë bëhet sipas standardeve ligjore, ashtu siç e ka përcaktuar ligji. Nëse ka institucione spitalore apo shëndetësisë, të cilët shpërdorojnë mënyrën se si ato duhet që ta bëjnë, si të trajtojnë mbetjet spitalore, atëherë institucionet janë ato që marrin masat deri në fillimin e çështjeve penale. Por të jeni të garantuar që ky lloj procesi ndiqet në mënyrë rigoroze nga ana e institucioneve. Po, vetëm tjetër. Mjekët më përpara, ja, ta them se këtë e kam. Po të fundit pra. Po të fundit pra, të fundit. Po mi pra, më pyetën. A ta them me diçka një këshill. Patjetër. Avokati foli, dajet Beqiri.
Po krejt ajo çka ke super interesant për mu, se unë luaj rolin në teleshikusit këtu. Prandaj ju dëgjoj juve, po me ero pak më shkurt, ishte të ajë gomisti, të ajë gomisteri që foli për... Por nuk e njohë atë çështje, më nuk mund të flasë duhet për atë çështje. Po ti po flet për statistika, po fol për gjëra. Ja pyetet ti doktorin. Këto janë akte që ndodhen në dosjen akte protipore. Mirë, dhe po akte. Nuk po flasim më për gjëra që unë kam mësuar nga gazetat apo nga revistat. Mirë, mirë, po akte. Po flasim për diçka që ndodhet. Mirë, aktet për teleshikusin janë shumë pak të rëndësishme. Teleshikusi dhe pacienti po i konstaton vetë në spitale këto. Çfarë po konstaton? Çfarë është mirë? Po i konstaton. Çfarë është mirë? Po pa tjetër më që është mirë. Okay. Po pa diskutime që është mirë, ajo është e dukshme. Vetëm, jo ato që unë kam lexuar në për deklaratat e njerëzve që i dërgojnë të dashurit e vetë në për spitale, asë në Shqipëri, asë në Kosovë, para se të japë fjallën njallë dhe të regon të doktori, në qendrën klinike universitare të Kosovës, sa është vdek shmeria, që nuk e thojnë kur. Nuk e di a ka një kontratë këtil Kosova. Jo. Si flasë për atë që kemi në. Po ta thotë këtu spitali vdekshmerin, numrin e vdekshmeris në Tiranë. Ashi. A? E po ta shumë. Unë po t'jem zëdhënës të spitalit. Po ti po e dhënat e procedurës të klientit ta. Milajmë, jo klientit të. Unë po flasë për qështjen. Një të njatë. Unë po flasë për qështjen. Unë po flasë për qështjen. Atere. Nëse i referohemi çështjes dhe atyre akteve që ndodhen ke ato 602 fashikujt, janë ato që unë t'i referova. Pra rezultatet që vi nga procesi. Pra ky proces, me këto rezultate, ka dhe disa të mira tjera. Pra ulja e kostove për shkak shërbimit vjen edhe si pasoj e uljes së ditë qëndrimit që kanë pacientët në spitale. Nuk nxjet pacienti i sëmur nga spitali. Ti jesh i garantuar për të. Se nuk ta lejon protokolli që të dalit. Edhe si kur ti të duash me firmën tënde që të dalit, si kjo se nuk duat rrimë në spitalit dhe duat dalit, nuk të lejon. Kështu që... Tani, për të me gjithë se avokati e shtjeloj dhe temi pikpamin e vetë, unë duash shtjeloj pak pikpamin time sepse unë nisëm ne për të bërë të denoncim. Në vitin 2009, Qeveria Shqiptare investon 1 milion euro të marra borgj të taksa paguzve shqiptar për ndërtuar centralin e sterilizimit. Central modern, ultramodern, pronë e qeverisë shqiptare, e cila u ideua që në fillim për të përdorur, për të centralizuar gjithë procesin e sterilizimit në Republikën e Shqipërisë me asetet të qeverisë shqiptare. Borxhi u mor nga Banka Botërore, mos gaboj, 1 milion euro u ndërtua në 2009 dhe ka mbaruar qendra e sterilizimit shumë moderne. Në 2013, nuk u vënë punë në 2013, duhet të thonë kjo, dhe kur erdhi qeveria e re, të gjithë menduan që tashmë, procesi sterilizimit do të centralizohet në një qendër, i cili do të menaxhohet nga Ministria e Shëndetësisë pa kosto. Pra, mjetet i kishim moderne, ultramoderne për sterilizim. Çfarë bën qeveria shqiptare? Në 2014, nëpërmjet kësaj kontrate, për shkak të kësaj kontrate, ja fal, ja jep pa pagesë qendrën e sterilizimit kompanisë Sani Service. 1 milion euro shpenzuam ne, ja dha pa pagesë kompania Sani Service, asetin kryesor me cilin bëm sterilizimin e mjeteve spitalore, e ka pa pagesë nga qeveria shqiptare. Njëkohësisht, në spitalet ndryshme rajonale, ajo përdor edhe ujin e spitalit, ujin ja paguan spitali dhe dritat ja paguan spitali. Ka pa rregullsi këtu? Një sekondë. Sepse në qofë se më falë, në qofë se do të paguan të vetë, do të paguan të jetë më shtrenë. Jo. Për kundra, zi këtu paguat më pak. Kush paguat më pak? Uj, më bashkë me energjinë elektrike. Si paguat më pak? Paguat më pak. Unë paguaj ujnë ati? Jo, për zëtë. Jo, sterilizimin e dhe... Shiko, se... Po më lërë, për tani, se nuk e kufton. Po dakor. Më lërë, tani, mos më lërë, shiko, kjo është që nuk i takon pjesës së... Dhe them pak më bravo. Më dhe gjodër në fund. E para, e dyta. Në vitin 2018, na ndodhë një, ajo që pritej, që në fillim, kolapsi. Tavanët bugjetore shpërthejnë. 2018 kemi 90.000 operacione në Shqipëri. Tavanët bugjetore të cilat kishim vendosur një tavan shpenzimeve për operacione në Shqipëri. Qa do të thot tavan për ta kuptuar publiku? Duke qenë se ne kemi pasur një kontratë koncesionare, legët e kësaj kontratë ne kishim të përcaktuar në fillim bugjeti. Pra, duhet të shpenzonim deri në 1.6 miliard euro atë vit. 1.6 miliard lek, më falni, 16 milion euro atë vit. Ka që ishte tavani bugjetore? Shpërtyre në operacionet. Qëfar ndodhi?
nuk u negociua për të ulur vlerën e kontratës apo për të ulur vlerën e çmimit. Ju dha urdhër doktorëve që të reduktonin operacionet. Për shkak të kësaj kontrate, posaçërisht të kësaj kontrate. Pra, kjo ishte një ndër arsyet kryesore. Pra, njeriu kishte nevojë për operacion, dhe këta se fuzin se s'kishim, nuk kishim kontratë thoshte. Nuk kemi tavan. Ta shpjegoj edhe këtë. Nuk kemi tavan, po nuk do të më shpjegoj. Tani më lem, dëgjoj ta kuptosh dhe pastaj mbrojm në gjykatë se këtu s'ka çan bronze. Milaemi thot gjë. Jo, unë kam kuptuar. Dishte për Milaemin, shohim që ekranin. Gjykata te gjykatësi, aty thuaj të gjithë argumentat që ke. Se ai ka vlerë, ne s'kemi vlerë, as unë as Milaemi. Nuk është argument për gjykatë. Tani çështja kryesore, çështja është pse erdhëm ne këtu këtë ditë? Çfarë ndodhi me sterilizimin e mjeteve? Kush është pjesa kryesore? Pse janë të pa përmendur të gjithë këto shërbime të tjera? Koston kryesore, llogën kryesore të parave, e merr sterilizimi, nuk e marrin as përparset edhe as pastrimi. As edhe ajo depozitimi mbetjeve. Dhe sa për depozitimin e mbetjeve, më vonë para e çojmë tek landfilli. Tani e çojmë tek landfilli, po që quhet incinerator. A bëjmë të njëjtën gjë? Aty s'ka të incinerator. I marrim aty, çojmë aty, në Tiranë. Se andej në përrethe. U shëti se çfarë bën andej. Atë se dimë. Po në Tiranë, zyrtarisht i marrim çojmë te incineratori. Incineratori. Po aty s'ka incinerator. Kështu që bëjmë të njëjtën punë. Po atëre prit. Po ndodhi një A bravo. Pra prandaj thash unë që kostot u rritën në mënyrë të pashpjegueshme. Problemi kryesor që u has që në momentin e parë nga mjekët dhe nga pra që ne i kontaktuam atëherë, dhe në stafin ton të përgatitjes së padisë kemi pas dhe mjek, të cilët e gritën të parë shqetësimin, se ne skuptonim asgjë, ja ishim kot në ajër. Ishte e fakti që ata vren një truk. Kush është truku? Nëse ti të duhej një instrument, vetëm ti tek instrument, për një operacion që ishte duke zhvilluar, të duhet të hapje një set të tërë. Paguaj 300 euro. E nëse nuk e gjetë seti që kishe hap, do hapje i tjetër. Edhe 300 euro tjera. Por gjetë një instrument. E truku ishte që këta kishim paketu në përsete, pa ju dhënë mundësim për të zgjedhur mjekbe. Po të shetë do setin ti, po mere hape dhe paguaj 300 euro. Për një set. E kjo ishte truku që përdor. Pse u bë kjo gjëja? Nëse po. A nuk e... Vetëm përfundoj e mendimin shumë shpejt. Shumë shpejt e mbarova. E mbarova, se këtë kam të fundit. Të po, sa fjallë dhëmë. A nuk e dinde ministria këtë? Dyshimi jo në shqia dite. Ata janë specialistë, ata janë mjeshtra. Ata e dinë se ku qënë. Po pse u bë, pse u lejua këtë? Këtë duhet të aprovoj gjykata tani. Pse u latë të bëjke? Se që e kuptonin ata, e kuptoj unë që si jam mjek fare, besoj se duhet të kuptonin ata. Po pse e latë? Për këtë do përgjigjen gjykatë sot. Këta njerëzit. Tani tek këto setet që i përmendë, është e vërtet që shumica instrumenteve për çdo operacion ka një set të veçantë që përdoret. Dhe në mënyrë që të parandalohet ai abuzim që një set me 50-100 instrumente sa mund të ketë të futen në resterilizim, që është një kosto financiare shumë e lartë, menaxhimi i sallave bëhet nga njerëz adekuat dhe të trajnuar se si duhet të jenë. Që fatkesisht nuk ekziston as Kosova as Shqipëri. Nuk ka një menaxher të sallave adekuat i trajnuar dhe që të bëjnë një mbikëqyrje të kontrolluar të këtyre seteve dhe të procedurave kirurgjikale dhe rregullit dhe orarit të tyre. Setëllim mjekë din që për operacionin e vet se çfarë seti mund të përdor. Është pamundur. Rallë ndodhë gjatë operacionit, ndodhë ndë një komplikim diçka që ke nevoj për një instrument tjetër. Për ata edhe instrumentare dhe menageri salave gjithmonë të ndara mban instrumente që përdoren më shpesh. Nëse ti në një set ke dy palë gërshër bje fjala dhe aksidentalisht të bje në tokë, sepse edhe mund të ndodhë të bje në tokë, nuk mund të hapësh një set me 100 pajisje për një palë gërshër. Pra, instrumentarja duhet të di që duhet të ketë edhe 3-4 palë gërshër tjera të sterilizuara veçmas, një nga një. Për t'i marrë ato. Po ajo do një menaxhim cilësor pastaj dhe këtu çalon i gjithë sistemi shëndetësor, nuk është problemi vetëm tek pjesa e sterilizimit dhe mbetjeve dhe këtyre. Domethënë ne kemi një sistem që fillon nga koka lart dhe i cili duhet të jetë perfeksion, duhet të funksionojë si një harmoni, si një orkestër muzikore që të ecë gjithçka në rregull. Po kur do të ndodhë kjo, doktor? Më lejo të ta shpjegoj. Në mënyrë që të ulen shpenzimet. Po, kur ndodh kjo? Të ulen dhe abuzimet, ëh? A bravo. Kur ndodh kjo? Privati administratorët
kur administratorët e kanë mendjen për të shërbyer sa më mirë publikun. Absolutisht. Dhe për të sjellë shërbimin më të mirë për publikun. Absolutisht. Nëse ata që janë aty lart e kanë mendjen për të ndodh kjo. Unë jo kot në fillim, doktor, jo sepse kot... mënyra se si mund të organizohet, e kanë organizuar bota, me Kosovë shumë herë më të lira unë, se sa jo kot e ka organizuar bota. Unë jo kot në fillim. Gjermania më dha me 0,8 euro. Kur kam dëgju Gjermanin për, për 0,8 euro. Se e keni bërë që ke kalëzimi, e keni shumë që e nga shmimet që Google... Dakor, dakor, dakor. Le, pa merak, pa merak. Pa merak, se ti që i gjete nga Sani Service i ketë të sakta, më kuton, nga ty, nga Sani Service Audis, aty ti ketë sakta, nga aji, se ka aji, se kështë e kjo roba tjetë. Jo, në fillim, thash që së sistemi shëndetësor, shëndetësia është një, tënë të drejten është një minjer ari, për ata që dojnë të abuzojnë. Dakor? Për ata që dojnë të abuzojnë është një minjer ari. Sepse përfitimin mund t'jenë kolosal, mund t'jenë të mbalë. Në di vetë, sepse kam bërë një diskatimin që e di saksisht se si funksionalizohet dhe si, se si mund të bëhet abuzimi dhe si mund të ndalosh abuzimin. E kam vrejtë edhe këtu edhe në 2013, më kam tonë në disa herë edhe institucioneve, edhe të Shqipërisë, edhe të Kosovës, se si duhet funksionaj sistemi shëndetësor. Për s'kam dëgjuar asnjëra parë. Përveç se është kompleks në funksionalizim komplet, pasuria, leku pastaj abuzimi aty është kolosal. Nëse donë të bëhet shëndetësi, se si duhet, atëherë sistemi jo vetëm që varet nga Ministria e Shëndetësisë, ministrat shkojnë edhe vinë, gjithë sistemi duhet të jetë i kontrolluar edhe nga procesi edukativ, edhe nga procesi arsimor, sepse aty fillon edukimi i një mjeku të ri. Aty fillon mjeku i ri gjatë, ose studenti gjatë pjesës akademike, gjatë shkollimit, edhe të mësohet edhe për, jo vetëm për mjekësinë, por mësohet edhe për menaxhim, mësohet edhe për kujdes ndaj pacientit, edhe për mos abuzim. Doktor, ta dëgjojmë. Dhe fatkeqësisht këto gjëra nuk ekzistojnë. Është vullneti. Dhe sot, po pra, arsor është vullneti. Ta dëgjojmë avokatin dhe se kanë dhe ajo empatia pastaj për ata, jo kot dorë. Se kjo është kryesore. Problemet e fundit që kanë në është, domethënë, ka një mungesë transmetuar e gjithave. Ekziston një mungesë në këtë rrugë, është një vrim aty dhe pastaj të gjitha avokat. Ja, ta shpjegoj unë këtë pjesë. Se jemi në minutat e fundit. E para punës që nuk është paguar asnjëherë për dy herë apo tre herë në të njëjtin operacion apo në të njëjtin trajtim që bëhet nga mjekët për sete të ndryshme kirurgjikale. Paguhet vetëm një herë. Kjo është abuzive pa. Jo një herë, po sa shuma që paguhet? Kam thuaj di mua, po. Një herë e paguaj, në një dorë paguaj. Lidhur me kolapsin që përmendi Pano. E para punës që nuk ka patur kolaps, sepse të gjithë personat që kanë qenë për të trajtuar kanë marrë trajtim. Dhe kjo është situata. Ju lutem me këto absolutizma, çfarë keni këto më burrit? Po si mos e ajo ka? Po ti e ke shkresa të ministrisë edhe të spitaleve, se thotë ky që s'ka pas kolaps dhe se di unë. Shikoj çfarë ka ndodhur. Ka ndodhur që ky proces zbuloi në vetvete një pjesë të atyre ndërhyrjeve ose të ndërhyrjeve të vogla le të themi të cilat nuk regjistroheshin. Pra nuk po i quaj abuzive, po të cilat nuk regjistroheshin. Që do të thotë, nëse përpara fillimit të këtij procesi, një pacient paraqitej dhe kishte nevojë për një ndërhyrje e cila nga mjekët nuk regjistrohej, sot këto ndërhyrje për shkak të koncesionarit regjistroheshin. Se me le koncesionari për këto. Edhe për këto. E vuri për veten, i da 30 euro shtes vetes për set, i futi dhe këto të vogla. Që koncesionari, me lek dhe për të më registrojnë. Jo, për t'jap një shëmbull. Në qofë se një pacient shkonte në urgjensë, kishte një qarje e cila duhe të trajtojnë në përmjet seteve kirurgjikale, të ullëta, të mesme, apo të larta, kushdoj që ofshim këto. Kjo ndërhyrje, pra në momentin që të rriqeshin setet, regjistrohej. Pra, dikur më përpara nuk regjistroheshin të ndërhyrje. Pra, ti shkojë në urgjensë, qepeshe dhe hikje. Nuk të regjistrohej që kishe ndërhyrje kirurgjikale. Ka qenë shumë gabim. Sot,
O mirë patjetër pra ka qenë abuzive, unë po e them që ka qenë abuzive, po kjo ka qenë, nuk ka qenë bërë me keqdashje, nuk është tamam me saktë hyrje që bën në spital. Po vetë ta them unë. Je komplet. Tani po filluam etiketë ime të lutem. Jo le. Jo je komplet, po je komplet jashtë rrugë më buri dhe. Tani a jam unë jashtë rrugë? A je ti jashtë rrugë këtu do e shohim orë? Të do e shohim ose do keni gjy themeli tani? Atë shikoj që ta përfundojmë këtë punë. Ilir Beqaj u arrestua vetëm për këtë arsye. Dakor? Sepse kishte një proces shumë herë më të madh, me një masë sigurimi detyrim për të paraqitur policinë gjyqësore, dhe vjen një proces që nuk ka kurfar abuzimi, dhe caktohet një masë sigurimi arrest në burg, si për ta penguar që Ilir Beqaj mos të vazhdoj luftën e tij për procesin e sterilizimit. Ilir Beqaj po bënte një luftë spektakolare kundër sistemit, përsa i përket procesit të sterilizimit, studimin që i ka bërë ai asaj çështje dhe që vazhdon akoma e bën, bëri që struktura e posaçme të pengoj tashmë Ilir Beqaj në vazhdimin e procesit. Që një orë tash ke fol diçka që është shumë e rëndësishme. Po patjetër më do ta thoj. Jo, po mirë, depo ato që ta përpara besoj se ke fol shumë me kohë eksperti statistika. Po jo, më tash shikoj si avokat. Absolutisht. Këtë pjesën e fundit. Po më nëse ti e doje për këtë arsye, më kishe thonë që fillim e ta thoja unë, ose s'ishte problem. Jo, por rezultati kjo është. Ilir Beqaj, a do më ta thonë të vërtetën, a do më të rraj? Jo, s'ka problem. Jo, unë duhet gjithmonë të vërtetë. Po prandaj po them. Ilir Beqaj një orë ke fol statistika me sterilizime. Sepse njerëzit duhet të kuptojnë se çfarë ka ndodhur në realitet. Dhe jo, këtë kjo nuk ka të bëjë, kjo nuk është çështje ligjore. Ato tjera që thash, ishin statistika të bazuara në evidenca ligjore. Ndërsa kjo që thash tash, a mo ti si avokat thash ke fol si avokat i palëve. Po patjetër. Dakor. Kjo që thash tash ka të bëjë me opinionin dhe vlerësimin tim për çështjen, që unë shikoj që Ilir Beqaj është arrestuar pikërisht për ta penguar në mbrojtjen që ai përbënte kundrejt procesit sterilizimi. Tani, një sekondë, megjithëse mbaroi avokati, domethënë për të sqaruar. Jo, Milaj, një minutë kishte. 59 sekonda, unë ta fal dhe 1 sekondë. Okej. Avokati ka gjithë targetin dhe gjithë të drejtën për të përdorur të gjithë mjetet e mundshme për të realizuar qëllimin e vetë, është në të drejtën e vetë dhe unë e respektoj për të gjithë atë, pavarësisht debatit që kemi në publik. Librën respektin se keni ndërmarr me UFU. Po problemi kryesor është këtu ka ardhur koha që të përcaktoj standard. Po. A do t'i fusim ata peshqit e mëdhenj brenda apo jo? Kaç. Dhe Ilir Beqaj është ndër të parët peshqit të mëdhenj. Sepse kemi pasur disa peshqit të tjerë që nuk janë shumë të mëdhenj. Vetëm por unë gjykoj se Ilir Beqaj është i pari peshk i madh i madh. Vetëm unë po. Dhe ky është standardi që duhet të ketë drejtësia. Pra, të paprekshëm në drejtësi nuk ka. Lufta bëhet në gjykat, lufta bëhet në përballë. Kemi kaluar 6 minuta. E prokurorit. 6 minuta kemi kaluar kohën. Edhe në të pas sot, po hajde, skaq. Jo, përfundon vetëm. Edhe fillon me vonesë. Unë përfundem që nëse marrim dy sistemet shëndetësore të Kosovës dhe të Shqipërisë, besoj që në Shqipëri tani këto vitet e fundit, vetëm këto vitet e fundit, ndoshta kanë filluar të hidhen disa hapa të vegjël drejt një sistemi perfekt ato çfarë ne dëshirojmë. Gjë që nuk shifet në Kosovë. Kjo është përkeqësi pastaj, sepse në Kosovë ende ekziston një sistem, një organizëm qëllimisht i çorganizuar për të funksionuar kështu si është. Atje vetëm eksperimente kanë bërë me Ministrinë e Shëndetësisë deri më tani. Fatkeqësisht është vërtet tash për fillimin që kanë qenë ministra të pa, vazhdon e njëjti avaz edhe tani, gjithashtu këtu të paktën ekziston një dritë ndoshta diku në fund të tunelit, është ende larg, kilometra larg, për ato çfarë mjekët dëshirojnë të kenë një sistem si duhet. Por edhe këtu pastaj sistemi normal që është shumë kompleks dhe duhet ndarë publikun nga privati, apo duhet jetë i unifikuar, apo duhet jetë i mirë menaxhuar nga institucionet shtetërore, se edhe privati për dallim që në Shqipëri paka shumë është ka një lloj bashkëpunimi të mirë me shtetin, në Kosovë është komplet e kundërta, domethënë sistemi privat është pothuajse një shteti tjetër, konsiderohet si një shteti tjetër. Sa. Dhe kjo është fatkeqësi, ndërsa në anën tjetër nuk ka asnjë rregullor sa i përket punës së mjekëve, të kirurgëve, të gjithë stafit që punojnë në publik.
Dhe me thonë, tash është një organizim i qërganizuar për të funksionuar ashtu. Dhe fatkesisht atje nuk jem ka shoh ende dritë në fund të një tuneli dhe duket këtë tuneli është shumë i gjatë. 13 sekonda? Fatkesisht nuk ka shqiptar që përgjigjet për 13 sekonda për post meje. Juftoj për të kaluar çështja në gjykim që do jetë me dyert hapura, të vini të dëgjoni doktor Klodian Rjepaj kur flet për këtë proces, për këtë kontratë. Atëherë do të kuptoni se asnjëri nuk e kupton se çfarë ka ndodhur me atë proces. Atëherë do të kuptoni me të vërtetë se çfarë është. Ne urojmë dhe shpresojmë që del fjala jote, avokat. Sepse mbrojtës i palëve dhe edhe unë të paktën s'ja dëshiroj askujt burgun. Përposa atyre që vërtet janë fajtorë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit gjithëve. Edhe në pjesën e tretë nderuar teleshikues do ta kemi një shkrimtare dhe gazetare shumë të njohur suedeze, e cila ka shkruar për Kadaren shumë, ka bërë intervistate, dhe ditën që i madhi Kadare iku për në botën tjetër, bërë një shkrim me titull Mos vdes pa e lexuar Ismail Kadaren. Vetëm pas pak ajo do të vijë këtu në studio. Qëndroni me ne. Atëherë të nderuar teleshikues, jemi rikthyer në studio me pjesën e tretë të këtij emisioni në zonën zero që doja kushtojmë të mallit Ismail Kadare. Në studio kam ftuar gazetaren dhe shkrimtaren e njohur suedeze Kajsa Ekis Ekman, e cila ka botuar 4 libra dhe është profesoresh, ligjeron në shumë vende dhe në shumë universitete të botës. Është njeriu që ka takuar Kadaren, ka lexuar atë dhe ka shkruar parathënien e disa prej librave të Kadares si që janë ribotuar në Suedi. Atëre mirë se ke ardhur. Thank you so much. It's an honor to be here. I'm so happy to finally come to Albania and që të vi në Shqipëri dhe arsyeja pse kam dashur që të vi është prej Ismail Kadares. Unë impresionu jashtëzakonisht shumë dhe jo vetëm unë, po edhe shumë kolegë të mi në Suedi dhe jo vetëm nga titulli i shkrimit që keni bërë për Ismail Kadaren me titull Mos vdes pa e lexuar Ismail Kadaren. Dë inte ytan atlesa Ismail Kadaren. Pse ky titull? So I'm envious of the people who have not yet read him because I think në fakt ka njerëz që nuk e kanë lexuar dhe në fakt ata që do ta lexojnë do të kenë një përvojë të mrekullueshme. Për mendimin tim Kadareja mbetet shkrimtari kontemporan bashkohor më i miri i kohës sonë sepse ai është një shkrimtar i kompletuar. Ai ka një të kuptuar shumë të thellë të shpirtit të njeriu, të kupton mirë historinë, kupton dialektikën e forcave që japin formë shoqërisë dhe gjithashtu ka një sens shumë të bukur humori. Kur keni fillu të bëni kontakt për herë të parë me librat e Kadares? So the first novel by him that I came across. Romani i parë që kam lexuar prej Kadares ishte Kronik në Gur, ku flitej për qytetin e Gjirokastrës. Ky ishte në fillim të viteve 2000. Nuk kisha lexuar kurrë diçka të tillë, kështu që fillova të lexoj çdo shkrim të tij. Romanet e tij ende nuk janë të përkthyera në suedisht, kështu që kam lexuar në frëngjisht. Dhe mendoj se ai ka gjithçka si shkrimtar. Edhe perspektivën historike të perandorisë osmane deri në kohët moderne. Dhe kjo është e vetmja mënyrë se si ne nga Suedia kemi njohur dhe kemi kuptuar Shqipërinë. Sepse kemi mësuar vetëm nëpërmjet shkrimeve të tij. Pastaj përpos kësaj keni pas fatin e madh ta takoni personalisht.
Po, kam shkuar në Paris për ta intervistuar në vitin 2008. Ishte një takim mjaft interesant, sepse unë djeva se duhet ta mbroja kundër vetvetes, duke si kur ai po nxirrte justifikime të shkrimeve të tij të hershme, dhe madje po rrëzonte disa prej librave të tij të mëparshëm. Dasma, për shembull, për mendimin tim është një roman shumë i bukur për mendimin tim, mirë po ai thoshte që ishte roman shumë i keq, dhe pyetja pse nuk e pëlqente. Regjia, si mundeni me ul volumin e boksit në studio? Si ishte gjendja shëndetësore kur e takuat në Paris, edhe në fundit, duke i lodhur? You know, I don't know so much tired as I think he was in conflict. Nuk mund të them se ishte i lodhur, se sa ishte në konflikt me vetveten. Me thënë të drejtën, po përpiqej që ta klasifikonte veten si një disident, po përpiqej ta portretizonte formën se si i kishte bërë qendresë së regjimit, por nuk është kjo arsyeja pse ne e pëlqejmë. Ne e pëlqejmë sa i tregoi një anë tjetër. Ne i njohim disidentët, e dim se cili është disident, është ai shkrimtar i cili është ngritur në këmbë, është rrëzuar, ka qenë nominuar për çmimin Nobel, por ai na ka ndihmuar që ne të kuptojmë sistemin komunist. Para se të shkojmë tek pyetje tjera, cilat libra ty personalisht kanë lënë për shtypjen më interesante dhe për cilat libra keni shkru parathonjet në Suedi, në gjuhën suedeze? So, my three favorite Kadare books. Tre romanet e mi të parapëlqyer të Kadares janë Kronikë në Gur, që mendoj është një bildung roman, ku një djalë i vogël e shikon botën me sytë e tij dhe e interpreton atë, dhe ka një formë origjinale të parit të botës. Dhe na tregon se si ishte jeta gjatë pushtimit fashist. Prilli thyer, edhe këtij kam shkruar parathënien, kur e lexon të jep të ngjethura. Sepse tregon në mënyrë të detajuar këto vrasje për hakmarrje. Dhe është një formë e kthimit mbrapsht të romanit modernist. Romani ekzistencial tregon për një person i cili duhet të bëjë një zgjedhje, por në këtë roman personazhi kryesor nuk ka zgjedhje. Ai është i detyruar të ndjekë traditën dhe personazhi kryesor nuk është prodhim i traditës. Mendoj se gjithashtu tregon edhe një portretizim të bukur të intelektualve, intelektuali që komenton gjithë gjithkohë se çfarë po ndodh, dhe se si ai dhe gruaja e tij janë të përfshirë brenda kësaj ngjarjeje. Dhe romani i tretë, që është edhe më i preferuari, është Dimri i fundit, që tregon ndarjen me Bashkimin Sovjetik. Dhe mendoj se është i vetmi roman i cili detajon regjimin komunist. Nuk është as skandalos, por është vetëm realist. E keni pyet Kadaren se ky libër ka pas një titull tjetër, pastaj regjimi e detyroi ta ndryshoi titullin. Titulli origjinal i këtij libri ka qenë Dimri i vetmisë të madhe. Ju ka spjegu Kadareja lidhur me këte? A është vërtetuar që atë e detyruan të ndryshon të titullin? E kam detyru, thash. Yes. Dimri i vetmisë të madhe, që Shqipëria do thotë mbas prishjeve të marrëdhënieve dhe me Kinën, ishte me Bashkimin Sovjetik në fakt.
Po, e kuptoj çfarë doni të thoni. E di që ka disa versione të këtij libri dhe ka edhe një debat të madh letrar që shtrihet nga Kanadaja në Australi. Dhe ka plot kërkues shkencor dhe letrar të cilët flasin se çfarë ishte origjinale në këtë libër dhe çfarë u shtua më pas. Mënyra se si ai përshkruan ndarjen nga Bashkimi Sovjetik, se si Enver Hoxha ndjek atë rrugën e vet dhe madje edhe kjo është shtuar si element për shkak të presioneve, por në të vërtetë nuk është vërtetuar nëse mungonte tek versioni origjinal. Ajo që më duket interesante tek ky libër është mënyra se si mund ta shikosh se si kjo thyerje, kjo çarje i prek që të gjithë, madje edhe fshesaxhiun e rrugëve. Mendoj se atje mund ta shikosh vetminë, por mund të shikosh edhe pavarësinë. Pse mendoni që Akademia Suedeze për çmimin Nobel nuk i dha asnjëherë Ismail Kadarës këtë çmim? I think that's a great shame. Mendoj se është një turp i madh, edhe e kam thënë shpesh herë. Madje edhe kam shkruar çdo 2 vjet, i kam dërguar emailet Akademisë Suedeze, sepse kam disa kontakte dhe jo shkruaja mos harroni Kadaren. Dhe e di që i kanë lexuar këto emailet. I vetmi vend në Suedi, ku mund të gjesh të gjitha librat e Kadares, është në librarinë e Nobelit të Stockholmit. Pra, ata i blejnë, vazhdimisht, librat e ti në gjuhën angleze, në gjuhën franceze, në shqip dhe i lexojnë. Përse nuk ju dha çmimin, nuk e di. Dyshoj se ka pasur arsye politike. Dyshoj se ndoshta mendoni se ai ishte i lidhur me regjimin. Dhe teknikisht, në qoftë se çmimi do t'ja kishin dhënë dikujt nga ish bloku komunist, do t'ja jepnin një disidenti, dhe ai nuk kualifikohej si disident. Në fakt është një turp i madh, sepse bëhet fjalë për letërsinë dhe jo për politikën. Dhe po të shikosh, se kush e ka marrë çmimin Nobel, janë shkrimtarë të dobët. Shumë prej tyre mund të kenë shkruar një apo dy libra të mirë, kurse pjesa tjetër është një hiç ose nuk është brenda standardeve. Kurse Ismail Kadare Kadare ka shkruar kaq shumë libra që klasifikohen ndër e klasifikojnë atë ndër shkrimtarët më të mëdhenj. Çdo vit uroja që ai ta merrte çmimin dhe tani nuk mund të ndodhë më. Prandaj edhe unë zgjodha dhe titullin e artikullit mos dispa e lexuar Ismail Kadaren. Ai vdiq pa marrë çmimin, po ti mos dispa e lexuar. Që një pjesë e shqiptarëve kanë dërguar letra tek Akademia Suedeze ku kanë full keq për Ismail Kadaren, e kanë akuzuar atë, e kanë ngjyros me ngjyrat e një bashkëpunëtori të regjimit komunist, njëri i oborrit të Enver Hoxhës e tjera e tjera. Yes, actually I heard these rumors and po, kam dëgjuar këto fjalë. Dhe kam folur me një anëtar të Akademisë Suedeze dhe kam pyetur a është kjo e vërtetë. Nuk ka thënë se nuk e kishte dëgjuar për diçka të tillë. Dhe nuk me përgjithatë akademia nuk ndikohej sepse vazhdimisht shkruani letra njerëzit jo vetëm për Kadaren, por edhe për të tjerë. Mund të kem shkruar në 2012 na 14. Momentin kur Ismail Kadareja ndroi jetë, lajmin për te, si e dëgjut, ku ishit? Oh, I was just watching the news. Po shikoja lajmet në celular. Dhe e pash lajmin atje dhe menjëherë në mendje më erdhi nuk do ta marr çmimin Nobel. Dhe e di që e ka dashur shumë. Kur e kam takuar më ka folur për këtë. Dhe më tha, ti vjen nga Suedia të më intervistosh, sepse kanë shumë vite që nuk vin të më intervistojnë. Por gjithashtu lexova edhe artikullin tuaj ku ju vërtetoni ekzistencën e këtyre letrave. Dhe sikurse po e thoshit në artikullin tuaj ka pasur letra reale saying to the Swedish Academy. Drejtuar Akademisë Suedeze. I mean, who wrote these letters? Kush i ka shkruar këto? Që në vitet 90-ta, do thot këte temë diskutimi e kanë pas edhe me Ismail Kadaren, sepse kanë ekzistuar letra, ma dje dhe prej zyrtarëve të lartë të shtetit, shqiptarë në atë ko, por fati madhë për juve që nuk e njeni gjuën Shqipe, dhe nuk keni pas mundësi me i lexu
marrëzirat që kanë shkruar shumë intelektual shqiptar kundër Ismail Kadares edhe pas vdekjes ti, në fakt. Duke mos e qmu punën e ti kolosale në reklamën e madhe që i ka bërë Shqipërisë në gjithë botën. Pyetja ime është kjo, a është e vërtetë që përmes Ismail Kadares bota një ndryshe Shqipërinë? Of course it's true. Sigurisht që është e vërtetë. Ne vetëm atë njihnim për Shqipërisë. Dhe ne mësuam jo vetëm që ekzistonte Shqipëria, por gjithashtu njohëm edhe thellësinë e shpirtit njerëzor. Mësuam të respektojmë kulturën, historinë, qëndresën e këtij vendi, pavarësisht vetmisë, zëri i tij doli prej vetmisë. Dhe duke lënë me njëan politikën, duhet ta pranojmë se ai ishte një shkrimtar i madh. Si mund të shkruash fraza siç shkruan ai në Kronik në Gur? Can you read ants? A i thot, a mund të lexosh milingonat? Dhe gjyshi pyet si të lexoj milingonat, sepse shkronjat arabe ngjanin si milingona. Pra ku të shkon mendja për diçka të tillë, për këto vëshkime kaq minimale, të cilat i shkojnë tërmend vetëm një shkrimtari të madh? Basi ata që kritikojnë janë xheloz, janë si të qartë, sepse nuk arrin dot nivelin e tij. Tani një tipike pyetje suedeze për në fund. Çfarë kam arru të të pysë për Ismail Kadaren dhe çfarë dëshiron të thush diçka që unë nuk të kam pytur për te? Në fakt, unë kam pyetje, sepse e di që ju e keni takuar shpesh herë. Kështu që unë dua të di për miqësinë tuaj me të, se si e keni njohur ju atë. A ishte i rëndësishëm shumë i Nobel për të? A fliste për të? Kemi folë edhe për këte. Ka qeni bindur që çmimi Nobel është çmim politik. Dhe për shkallë politike, gjithmonë më thoshte që nuk do të afitoj këtë çmim. Edhe pse mbase më bram kur kemi folur bashk, ke morë si shembul një shkrimtar austriak që ka pikpamje fashiste, ka mbështet edhe Miloševićin publikisht edhe ka morë çmimi Nobel. Po, për fatë kësë Kadareja nuk e mori. You know, let me tell you why that happened. Më lejoni t'ju them sepse ndodhi ajo. Se e mori çmimin. Mbase keni dëgjuar për skandalin e Akademisë Suedeze. Skandali bënte fjalë për bashkëshortin e një prej antareve të akademisë. Ai u dënua për përdhunim. Dhe ky person grabiste, përdhunonte gra. Madje edhe princeshën e kurorës e ka ngacmuar. Kur ai u dënua, dolën në dritë edhe fakti që akademia e kishte mbrojtur dhe se ai i kishte zbuluar shumë personave se kush do ta merrte çmimin Nobel. Dhe ky informacion kishte dalë dhe kishte ndryshuar edhe probabilitetin edhe gjasat e atyre të cilët e fitonin çmimin Nobel. Në këtë rast pati një skandal në akademi, disa persona antarë kanë dorëheqen, u krijua një komitet i ri dhe aso kohë personi në fjalë mori dhe çmimin. Arsyeja që keni ardhur në Shqipëri është Kadareja. Po cilat janë përshtypjet tuaja të para për Shqipërinë? Është hera e parë që vizitoni Shqipërinë? Yes, thanks to you because you invited me. Ju falenderoj juve sepse ju më ftuat. Është kënaqësi që ndodhem këtu, jam e nderuar. You know, when you read the language, it looks like it's a hard language. Lexojnë gjuhën shqipe, duket e vështirë, por kur e dëgjon tingëllon shumë e butë dhe kjo më bëri përshtypje. Kur flisni tingëllon shumë e butë. Por kur e lexon me rënë e fortë, të duket se do të tingëllojë e ashpër, por në fakt tingëllon si një lumë që rrjedh. Do të vizitoni Gjirokastrën, vendlindjen e Kadares apo I want to go. Po, dëshiroj të shkoj.
what will people think? Po po të shkoj, çfarë do mendojnë njerëzit? A mund të shkohet atje? Unë besoj që do të presin me shumë dashuri, sidomos pas kësaj interviste që jam shumë i bindur, je bon shumë njeri i popularizuar dhe i njohur në gjithë botën shqiptare, edhe në Suedi, edhe deri në Australi. Unë nuk kam pyetje tjera, faleminderit shumë. Thank you so much for inviting me. Ju faleminderit për ftesën. Shumë faleminderit. Thank you again. Të nderuar teleshikues, këtu po e mbyllim zonën zero me një intervistë të jashtëzakonshme me një njeri i cili e don kaq shumë Kadarin dhe kuptohet në përmes Kadares e don edhe Shqipërinë dhe arsyeja Kadares Kajsa ka ardhë vizitoj Shqipërinë dhe të nëhep për shtypjet e saj rreth ati shkrimtari aq të madhë që në ka bo krenar në gjithë botën. Natën e mirë dhe rishihemi të hanën e ardhshme të këzona 0, 20 e 30. Natën e mirë gjithë.